shikues të nderuar. Kemi ardhur sot këtu në Prishtinë për zhvilluar një bisedë me personin i cili gjatë gjithë jetës së tij ka pasur qëndrime opozitare ndaj zhvillimeve politike. Ka qenë oponent i politikës së Miloševićit, më pastaj ka qenë oponent i politikës së Umnikut, pak më vonë oponent i politikës së presidentit të ndjerë zotit Ibrahim Rugova, pastaj edhe oponent i zotit Hashim Thaçi dhe natyrisht edhe i zotit Ramush Haradinaj. Pra, siç mund edhe ta kuptoni, bëhet fjalë për liderin e lëvizjes vetëvendosi zotin Albin Kurti. Zoti Kurti, mirë se erdhët. Mirë se gjej. Çfarë po ndodh aktualisht në Kosovë pas dorëheqjes së presidentit Fatmir Sejdiu? Tash Kosova nuk ka më president, por ka një ushtrues detyre të presidentit, i cili në bazë të kushtetutës ushtrohet nga kryeparlamentari Jakub Krasniqi. Me qenë se duket që koalicioni qeveritar nuk mund të bashkëjetoj më, Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës nuk do të mund të zgjedhë një president të ri, prandaj vendi do të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Tashmë nuk flitet se kush do të jetë presidenti i ri i Kosovës, por flitet vetëm se kur do të jetë data e zgjedhjeve të reja në vitin ardhshëm. Pse nuk flitet se kush do të jetë presidenti i ardhshëm i Kosovës? Me qenë se koalicioni qeveritar nuk mund të dakordohet për një gjë të tillë, në bazë të një marrëveshje që kanë pasur dikur PDK-ja dhe LDK-ja, ata u dakorduan atë botë që presidenti të jetë nga radhët e LDK-s, por pasi që presidenti ka mandat 5 vjeçar, Partia Demokratike e Kosovës nuk është e gatshme që presidenti i ardhshëm i LDK-s në vend të Fatmir Sejdiut të jetë si president i Kosovës për 5 vite të ardhshme dhe kështu që do të ketë zgjedhjet parakoshme. A do thotë se pas ka inate personale edhe kur bëhet fjalë për postin më të rëndësishëm në shtet? Por mendoj që dallimet e tyre nuk janë konceptuale, gjithmonë dallimet e tyre janë personale, kanë bëjnë me interesat e veçanta që këta duan të realizojnë dhe jo me programet apo projektet politike. Është interesant se pse pikërisht në këtë kohë të ndodh kjo dorëheqje e presidentit Sejdiu. Botërisht ka qenë e ditur se nuk mundet një person të jetë njëkohësisht edhe lider i një partie politike dhe lider i gjithë qytetarëve të atij vendi. Pse pikërisht në këtë kohë të ndodh dorëheqja e tij? Gjithsesi pse gjykata kushtetuese të merr një vendim të atij dhe do të tregoj se posti i presidentit është antikushtetues nëse mbetet aktualisht njëkohësisht edhe presidenti i LDK-s. Është e vërtetë se të gjithë qytetarët e Kosovës e kanë ditur që presidenti Fatmir Sejdiu për 2 vite e gjysmë ka shkelur kushtetutën secilën ditë. Mirë po, këtë gjë e ka ditur edhe gjykata kushtetuese, e kanë ditur edhe zyrtarët ndërkombëtar. Por momenti kur gjykata kushtetuese e Kosovës vendosi që ta marrë një vendim të këtill, besoj që është moment politik. Politika ndodhet mbi institucionet e drejtësisë në Kosovë dhe e kyç drejtësinë atëherë kur i konvenon asaj. Pra nuk po them që vendimi i gjykatës kushtetuese nuk ka qenë i drejtë, por nuk ka qenë i motivuar nga drejtësia. Kush e aktualizoi momentin politik pikërisht në këtë kohë? Aty e kam pyetje. Mendoj që ka qenë interesi. Ka qenë ndërkombëtarët, PDK-ja apo LDK-ja? Mendoj që ka qenë interesi i Partisë Demokratike të Kosovës posaçërisht i kryeministrit Thaçi, por edhe i qarqeve të caktuara ndërkombëtare, që të mos shkohet në negociatat e ardhshme ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pa një qeveri të re me legjitimitet të freskuar, për shkak se ato negociata do të jenë shumë të dëmshme për Kosovën me rezultat negativ për neve. Sikur ta dinin këta që negociatat e ardhshme me Serbinë do të jenë pozitive për Kosovën, do t'i bënin së pari negociatat e mandej zgjedhjet, por pikërisht pse e dinë se në ato negociata do duhet që të bëjnë koncesione të reja ndaj Serbisë, këta po i organizojnë së pari zgjedhjet, që ta marrin edhe një legjitimitet dhe vetëm më pastaj të shkojnë në negociata ku do të bëjnë kompromise edhe më të dhimbshme se sa plani antisarit. Ky është plani i tyre. Do kthehemi më vonë te koncesionet. Po, ti pyes kështu, sa këto zgjedhjet që paralajmërohen tani janë në disfavor të politikës së përgjithshme në Kosovë. E dim se aktualisht ish kryeministri zoti Ramush Haradinaj gjendet në Hag. Me sa e di edhe subjekti juaj vetvendosje ende nuk është regjistruar në regjistrin e partive politike nëse nuk gaboj. Sa dikush dëshiron ta shfrytëzojë këtë vakum që të shkojë në zgjedhje parakoshme, do thotë pa AK-n dhe pa lëvizjen vetvendosje. Do thotë pa u konsoliduar këto dy subjekte aq sa duhet. Mendoj që
koalicioni qeveritar, regjimin e fuqinë përgjithësi, po e din që është duke u diskredituar në sytë e qytetarëve të Kosovës. I vetmi përparim në Kosovë që prej shpalljes së pavarësisë është rritja e numrit të njohjeve. Pra kemi një rritje enorme në anën tjetër të mirëqenies së qeveritarëve, por jo të qytetarëve të Kosovës, ku varfëria, çmimet, papunësia janë rritur, s'ka zhvillim ekonomik, s'ka bashkim Mitrovicës, nuk ka sovranitet e kështu me radhë. Pra, këta po e dinë që janë në rënje e sipër, po e dinë që lëvizja vetëvendosje është në ngritje e sipër dhe përgjithsisht kritika e kundërshtimit ndaj këtij regjimi dhe po përpiqen që sa më shpejt të organizojnë zgjedhje në mënyrë që ta ndalojnë, ta zbusin këtë rënjen e tyre dhe po ashtu ta parandalojnë ngritjen tonë ku është e qartë se qytetarët e Kosovës dëshirojnë ndryshime rrënjësore në Kosovë sepse kësaj u pa që përfituesit kryesorë të pavarësisë na dolën pushtetarët e jo qytetarët. Pse mendoni se lëvizja vetëvendosje është alternativa më e mirë për Kosovën? Ne dëshirojmë me siguri keni dhënë ndonjë shpjegim vetvetes. Po ne dëshirojmë që të ndërrojmë pushtetarët në Kosovë, jo vetëm për ndryshim të pushtetit, po për ta ndryshuar karakterin e shtetit. Duam një shtet i cili nuk bisedon me Serbinë për ndarjen e Kosovës, por bisedon me Shqipërinë për t'ia bashkuar Shqipërisë Kosovën. Dëshirojmë që të kemi një shtet që është në funksion të prodhuesve vendor e jo të tregtarëve të huaj. Një shtet i cili është për të gjithë, posaçërisht për shtresën e mesme dhe të varfrit, e jo vetëm për disa, për politikanët, miqtë e tyre e miqtë të tyre. Kështu që na dëshirojmë një tjetër lloj shteti dhe besojmë që për këtë duhet ta ndrojmë pushtetin. Dhe sidomos jemi të interesuar që shteti i Kosovës të jetë shtet normal demokratik me sovranitet e zhvillim ekonomik, i cili është edhe në realitet e jo vetëm në deklaratat e politikanëve. Lart e poshtë nëse i shef të gjitha subjektet politike i kanë këto pretendime përjashtim bën pjesa ku ju kërkoni bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. A nuk mendoni se edhe subjekti juaj politik nesër pas nesër mund të vinë në grackën e qarqeve politiko-mafioze dhe të korruptohen tërësisht aty? Jo, kjo nuk është e mundur. Sepse nuk po flasim për shpikjet sërish me të ujit të nxehtë. Kjo u ka ndodhur thjesht gjitha subjekteve politike. Pse nesër pas nesër mos të ndodhë njëjta gjë edhe lëvizjes vetëvendosje. As më tepër kur bëhet fjalë për një strukturë relativisht të moshës së re. Do thotë që nuk e kanë shijuar sa duhet para. Nuk është i mundur korrupsioni në lëvizjen vetëvendosje. Për shkak se të gjitha këto partitë të cilat janë korruptuar, në fakt nuk janë korruptuar vetëm kur kanë shkuar në pushtet, po para se të vinë në pushtet. Në pushtet është rritur vëllimi i korrupsionit dhe jo korrupsioni si i tillë. Domethënë nuk ka pas kalim cilësor kur kanë hyrë në pushtet sa i përket korrupsionit, por ka pas kalim sasior. Lëvizja vetëvendosje ka mundur të korruptohet deri më tash, po asnjëherë s'e ka bërë këtë. E para, e dyta, ne mendojmë që partitë politike korruptohen kur i braktisin idealet. Kur e braktis politika moralin dhe idealet, atëherë korruptohet. Dhe mandej vetëm është çështje kohe dhe mundësie se sa do të jetë ai korrupsion. Dhe ne mendojmë që jemi vetëm subjekt politik që ka vlera, ideale dhe nuk e shkëput politikën prej etikës. Dhe sfundi mendojmë që ne jemi ata të cilët besojmë që lëvizja vetëvendosje nuk fiton atëherë kur fitojnë thjesht njerëzit e vetëvendosjes, po kur fiton koncepti i vetëvendosjes. Dhe kjo është shumë e ndryshme prej tyre. Pak më parë përmendet koncesionet që dëshiron të bënë në favor të Serbisë. Cilat janë ato koncesione më konkretisht? Për veriun e Kosovës, Serbia kërkon një autonomi territoriale, një status special. Për enklavat në pjesët tjera të Kosovës, kërkon që t'i shndrojë në eksklava, pra një farë mënyre decentralizimin mbi baza etnike, ta shndrojë në eksterritorialitet, me që rast serbët do të kenë shumë më tepër pushtet aty, të dirigjuar nga Beogradi, dhe kësaj Ahtisari të zëvendësohet me Ahtisari plus, siç po thonë. Nuk mendoj që Serbia e don ndarjen e Kosovës, Serbia dëshiron kontrollin e Kosovës nëpërmjet ndarjes së brendshme, ashtu siç ka bërë në Bosnjë. Të mos harrojmë që Miloševići e pa të pranuar Bosnjën jashtë Serbisë, atëherë kur Alija Izetbegovići në Dayton e pa të pranuar Serbinë brenda Bosnjës. Pra, Serbia dëshiron Republikën e dytë serbe në Ballkan, kësaj radhe në Kosovë. Gjithsesi të tre, pas Republikës Srpskës. Po, domethënë Serbia është interesuar që përveç pra Republikës së Serbisë ta ketë
edhe Republikën Serbe në Bosnjë, edhe një të tillë në Kosovë dhe kësaj ta luajë rolin e një Rusie të vogël në Ballkan, e cila i ka entitetet e veta autonome si shtete apo pseudo-shtete, satelite, nëpërmjet të cilave kontrollon edhe vendet përreth. Mendoni se do ta ketë ndonjë qeveri të bëjë ndonjë koncesion kundrejt Serbisë deri në këtë shkallë? E kam fjalë, do ta ketë lehtë që ta prezantojë para opinionit, para qytetarëve të saj shqiptar? Pikërisht se do ta kishte shumë të vështirë, mbasi do të pamundur, këta duan të organizojnë zgjedhje së pari në mënyrë që me legjitimitet 4 vjeçar, se këta besojnë që do të fitojnë, të shkojnë në këto negociata me çfarë do t'i bënin këto kompromise. Pse këta bëjnë kompromise? Këta bëjnë kompromise me qenë se janë korruptuar dhe të shantazhuar. Pra, për shkak se i kanë pozitat shumë të dobta politike, këta janë të gatshëm të lëshojnë pe në emër të Kosovës për të pasur pushtet mbi Kosovën. Dhe së dyti mendoj që arsyeja pse këta bëjnë këto kompromise është me qenë se e kanë bërë tashmë një kompromis madhor, siç ishte plani Ahtisarit, dhe tash para ndërkombëtarëve kanë të pamundur të thonë që nuk jemi të gatshëm të lëshojmë pe edhe pak. Meqense se kanë lëshu pe në substancën e shtetit, e kanë lënë Kosovën ndonse vend të pavarur formalisht, vend pa sovranitet. Sigur vjen interesant se ju po flisni për liderët aktual kosovar, të cilët mbajnë pushtetin, sigur ata janë Rahman Morina, Remzik Kolgesi, Sinan Hasani, Ali Shukria. Vërtet, jeni të bindur se ata e kanë trajtuar Kosovën deri në atë shkallë? Nuk kemi mbërritur ende në atë gjendje. Aq më tepër kur dihet se shumica prej tyre burojnë nga ish strukturat e ushtrisë të Kosovës. Ende nuk kemi mbërritur në atë gjendje sa të mund të t'i krahasojmë aq thjesht me Ali Shukriun e Rahman Morinën, mirë po besoni që në atë rrugë janë. Tash varet edhe prej tyre do të shkojnë atje, por varet edhe prej qytetarëve të Kosovës sa do të organizohen e mobilizohen kundër tyre. Sepse e kemi parë që këta politikanë nuk mund të ndalen si rezultati i ndërgjegjjes apo moralit të tyre, por vetëm si rezultat i frikës nga qytetarët. Mos harroni që ne respektojmë të gjithë luftarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ne nuk do të ishim këtu ku jemi sot, sikur të mos ishin ata. Por edhe idealit e tyre, amaneti i tyre nuk është përmbushur ende. Mendojmë që kontributin më të madh për Kosovën e sotme e kanë dhënë dëshmorët e kombit. Dhe nuk është mirë që t'i ngatrojmë dëshmorët e kombit me këta politikanë që u pasuruan pas luftës. Këta që shpëtuan janë një tjetër lloj kategorie. Dëshmorët e kombit, 2500 ushtarë të UÇK-s që dhanë jetën në betejë me ushtrinë e policinë serbe, gjaku i tyre janë themelit e shtetit Kosovës. Edhe kjo nuk duhet ngatrohet me këta politikanë që ishin 1 vit në luftë, por 10 vjet biznesmen. Pak më parë biseduam rreth koncesioneve, mirë, po njëkohësisht edhe folëm edhe për konceptin tuaj të vetëvendosjes për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Si mendoni ta realizoni këtë koncept? Vetëvendosja si e drejtë e një populli ka 2 aspekte, aspektin e brendshëm dhe të jashtëm. Aspekti i brendshëm është kontrolli i resurseve natyrore dhe kapaciteteve zhvillimore ekonomike, si dhe pasja e institucioneve që s'kan fuqi ekzekutive mbi to arbitrare, pra s'janë protektorat ndërkombëtar, ndërkaq aspekti i jashtëm i drejtës për vendosje është ushtria si kapacitet për të mbrojtur dhe e drejta për të bashkuar me një shtet tjetër. Ne duam që Kosova të jetë plotësisht sovrane, ta ketë plotësisht të drejtën për vetëvendosje populli i saj dhe kjo nuk kupton që Kosova të ketë të drejtë bashkuar me Shqipërinë. Por kjo është plotësisht në kundërshtim me parimet ndërkombëtare, për ndryshim të kufive. Ne mendojmë që kjo nuk është në kundërshtim me qenë se po të dëshironin 2 vendet e Bashkimit Evropian, Francë dhe Gjermani tashëm, të bashkohen me njëra tjetrën, s'ka fuqi që i dalë. Megjithatë, kur flasim për Ballkanin ka kritere tjera. Besoj se jeni të vetëdijshëm për këto kritere dhe standarde tjera. Jemi të vetëdijshëm që ta zëm neni 4 i kushtetutës së Austrisë, janë ndalën Austrisë bashkimin me Gjermaninë, por kjo është për shkak të luftës së dytë botërore, agresionit të nazizmit të Hitlerit. Mirë po, këto kritere nëse duhet të zbatohen ndaj Serbisë, e jo ndaj Shqipërisë, ndaj Kosovës. Po sigur ta fitonit pushtetin në zgjedhjet e ardhshme, të cilat flitet se do të bahen në fund të këtij viti apo eventualisht në pranverën e vitit të ardhshëm. Do të kishit shpallur me një referendum për këtë çështje? Ne do të fillonim bisedimet me Shqipërinë për harmonizimin e hapave strategjik
në mënyrë që t'i organizojmë 2 referendume dhe të realizohet ai bashkim, por për këtë gjë do të koordinoheshim me Shqipërinë. Me kë keni më aleat më të fuqishëm në Shqipëri? Ne kemi marrëdhënie korrekte me nivele të ndryshme të partive politike atje, por nuk do ta diferencojmë asgjë. Dikur është interesant se të gjithë politikanët në Ballkan për qenë suksesshëm duhet të jenë shumë të afërt me ndërkombëtarët. Ju nuk njiheni si ti. A nuk mendoni se do ta fundni Kosovën në një rrugë pa shtek nëse vazhdoni me këto ide kaq ekstreme? Për ndërkombëtarët, natyrisht. Ne mendojmë që ajo çapo kërkojmë është një shtet normal. Ne kërkojmë normalitetin, mirë po është e vërtetë që ne po dukemi ekstrem për shkak se politikanët e Kosovës e kanë zbritur tepër ult pazarin e Kosovës dhe në krahasim me ta po dukemi ekstrem, por ne jemi normal. Çfarë kupton për ta pasur shikuesit më qartë ulja e pazarit? Ata kanë ulur pazarin sepse kanë pranuar që Kosova të fitoj një emër të ri, pra Republike Pavarur, por jo për mbajtje të re. Dhe janë të gatshëm bëjnë bisedime të reja me Serbinë, janë të gatshëm të shesin ndërmarrjet publike e shoqërore, pra janë të gatshëm që popullin e Kosovës ta shpronësojnë edhe politikisht edhe ekonomikisht, e ne për këtë nuk jemi të gatshëm. Ne nuk duam të armiqësohemi me faktorë ndërkombëtar, por nuk duam të jemi as servil të tyre. Ne besojmë që marrëdhënia e vërtetë është vetëm ajo e partneritetit. Pra e reciprocitetit edhe barazisë midis palëve. Me gjithë zyrtarët ndërkombëtar që unë i kam taku, ata kanë shumë respekt për neve. Mirë po ata në fundit na krahasojnë me politikanët tonë, të cilët e kanë pushtetin dhe e kanë pushtetin jo se e kanë pushtetin e qytetarëve, por për shkak se i kanë paratë e qytetarëve, dhe në krahasim me ta neve dukemi si të skajshëm. Por ne besojmë që po vjen koha që kjo të ndryshojë dhe përfundimisht Kosova të ketë përfaqësues që ja mbrojnë interesat, jo duke qenë servil ndaj ndërkombëtarëve, por duke qenë partner të barabartë me ta. Po vjen interesant se në dekorin e zyrës suaj këtu mungon flamuri i Republikës së Kosovës. Pse? Flamuri i Republikës së Kosovës është një flamur burokratik, i cili nuk u votua fare në Kuvendin e Kosovës, i cili nuk pat kurfar debati publik për të. Deputetët e Kuvendit të Kosovës e kanë parë flamurin e Kosovës për herë të parë momentin që e kanë votuar me aklamacion. Aty s'ka pas debat fare, dhe ne mendojmë që ai flamuri ka 2 ngjyrat e flamurit Serbisë, të kaltërën dhe të bardhën, por asnjë ngjyrë të flamurit kombëtar shqiptar, dhe kjo është e papranueshme. E ka hartën e Kosovës tamam si flamuri i Çipros, sepse edhe Çipra është ndarë atje, dhe nuk jemi dakord me këtë flamur, meqense ajo është një flamur që nuk ka kaluar në referendum këtu. Është një flamur antihistorik, është një flamur kundër krejt asaj që është histori, kulturë dhe traditë shqiptarëve, dhe ai nuk mund të jetë i pranueshëm. Mendojmë që deri këtu kemi ardhur me flamurin kombëtar shqiptar dhe ne nuk e japim këtë. Po cila do të ishte logjika që 2 shtetet të kenë flamurin e njëjtë? Po mendoj që ka shtete që besoj që mendoni se duhet Kosova ta ketë Shqipërinë 2 krenare, apo? Po ashtu, mendojmë që ka 2 flamuj të cilët janë të 2 shteteve të ndryshme, po janë identik në konfiguracionin e tyre, ta zënë Çadi dhe Romania e kanë të njëjtin. Por sidoqoftë, nëse dikush insiston që Kosova të ketë një flamur krejt të ndryshëm, kjo është e papranueshme. Por nëse kërkon që të jetë flamur i ndryshëm, atëherë flamuri kombëtar shqiptar i ka dimenzionet 1,5 metra me 1 metër. Ne po ja bëjmë flamurit Kosovës, flamurin e njëjtë dimenzionet 1,5 metra me 99 centimetra dhe ja, le të jetë ndryshëm ashtu. Keni aleat këtu në Kosovë nga subjektet politike për të realizuar gjitha këto ide? Sepse besoj se duhet ta ndjeni veten të afërt me ndonjë parti politike. Ne nuk jemi të afërt me udhëheqjet e asnjërs parti politike, për shkak se konsiderojmë që këto janë forcat e status quo-s, që është status quo vetëm për pushtetin, jo për qytetarët, se qytetarët ka regres. Por kemi pasur bashkëpunime me degët e partive politike anë kënd Kosovës për çështje të caktuara. Për shembull, në demonstratën kundër decentralizimit mbi baza etnike në Gjilan, këtë e kemi bërë bashkë me partitë politike, përkatësisht degët e tyre atje. Ka shumë prej tyre që na mbështesin, por me udhëheqësitë e tyre nuk kemi kurfar bashkëpunimi apo mirëkuptimi. Ti kthehemi pak a shumë besoj se do të kishte qenë mirë të flasim edhe për politikën në Maqedoni, gjithsesi për pozitën e shqiptarëve në Maqedoni. Nëse ndodh eventualisht ndarja e Kosovës, pavarësisht nëse flasim për ato koncesione të cilat i përmendet ju pak më parë, ose ndodh ajo që dikush nuk dëshiron t'ia thotë emrin ndarjes së Shkëputjes së Mitrovicës. Si mendoni se do zhvillohet spiralja në Maqedoni?
Është krijuar përshtypja që problemi kryesor i Maqedonisë është emri. A duhet të quhet Maqedoni, a duhet të quhet ish Republika Jugoslave e Maqedonisë, apo ndonjë emër krejtësisht tjetër. Mirë, por mendoj që problemi kryesor i Maqedonisë është karakteri i shtetit, i cili është nacional shovinist dhe i cili është një shtet antishqiptar. Pse? Dhe kjo për shkak të diskriminimit, nënpërfaqësimit dhe shtypjes që i bëhet shqiptarëve atje. Në për të gjitha institucionet publike, shoqërore dhe në të gjithë administratër shtetërore, shqiptarët janë të nënpërfaqësuar. Mandej, buxheti republikan nuk ju ndahet njësoj komunave, por kjo bëhet varësisht nga përbërja demografike e tyre. A është me shumicë shqiptare apo maqedone. Dhe sfundi, investimet ekonomike nuk janë në mënyrë të barabartë të shpërndara. Po ashtu ka shpesh herë ekspedita policore kundër shqiptarëve me pretekst të kërkimit të armëve apo të luftës kundër terrorizmit, që është vetëm një lloj shkasi që merr shteti maqedon për të nënshtruar shqiptarët. Megjithatë, pyetja ime ishte se si do zhvillohej spirale nëse në Kosovë ndodhin ato koncesione që i përmendët pak më parë, eventualisht nëse ndodh shkëputje ndonjë pjesë të Kosovës në bisedimet e reja mes Prishtinës dhe Beogradit. Mendoj që kjo gjithsesi do të reflektonte në Maqedoni, por mendoj që duhet ta kemi parasysh që pavarësisht se çka ndodh në Kosovë, Maqedonia me këtë karakter të shtetit nuk është i qëndrueshëm. Pra nuk është çështja që vetëm shqiptarët e kanë pozitën e keqe, pa ajo po keqësohet vazhdimisht. Dhe e keqja atij është proces, jo vetëm gjendje. Prandaj mendoj që pavarësisht për zhvillimeve në Kosovë, Maqedonia e këtill nuk është e qëndrueshme. Ndërkaq çfarëdo tendenca shpërndarje të Kosovës vetëm se do ta shtojnë këtë paqëndrueshmëri të Maqedonisë drejt ndarjeve të saj. Megjithatë, këto janë prognozat tuaja shumë ugërzeza dhe pesimiste që bien natyrisht në kundërshtim me politikën aktuale qeveritare. Po pavarësisht këtyre vlerësimeve tuaja, sipas jush si duhet të sillen shqiptarët në të ardhmen? Po besoj që këto parashikimet e mia janë realiste, mund të jenë pesimiste vetëm krahasim me optimizmin racional të njerëzve, por jam i bindur që Maqedonia me këtë qëndrim si shtet që ka ndaj shqiptarëve nuk mund ta çojë gjatë. Dhe mendoj që shqiptarët atje duhet të organizohen e mobilizohen për veprime institucionale, jashtë institucionale, paqësore, në mënyrë që të mbrojnë interesat e tyre. Do të thotë kryejnë një lëvizje vetëvendosje atje. Po, ai është një popull autokton, i cili po shtypet dhe është plotësisht legjitime që ai të përdor të gjitha mjetet e mundshme në mënyrë që ta restaurojë edhe dinjitetin, por edhe pozitën socio-ekonomike. Edhe dy pyetje për në fund. Si e shihni rolin e liderit të BDI-s që është në pushtet dhe liderin e zotit Mendu Thaçi që është në opozitë? T'ju them drejtën, unë jam i indinjuar për kësaj që ka pëndodhur viteve të fundit atje, për shkak se shqiptarët po votojnë, po e zgjedhin njërën parti apo tjetrën, të cilën mandej po e zgjedh partia kryesore e Maqedonisë. Pra, vota e qytetarëve që po zgjedhin, po përfundon e zgjedhur prej një partie maqedonase dhe mendoj që kjo formulë nuk po ja përmirëson gjendjen shqiptarëve. Mendoj që BDI-ja dhe PDSH-ja po hargjojnë tepër shumë nerva, kohë dhe energji në ndërskamse e luftat të brendshme dhe në vend të kësaj do duhet që energjinë ta koncentrojnë në restaurimin e pozitës së shqiptarëve dhe mendoj që në vend të dallimeve ato do duhet të vinin theksin asaj që është kryesorja, që është e përbashkëta, që ato janë partitë shqiptarëve. Një pyetje krejt në fund. A ju ka mbetur dhe një burg pa kry? Po kam qenë të gjitha, domethënë edhe në periudhën e Serbisë, edhe në periudhën e UNMIK-ut, tash edhe në këtë EULEX-it 30, dhe mendoj që një pushtet i cili nuk është demokratik, do të ketë gjithmonë burgosur politik. Unë kam qenë gjithmonë njëri prej tyre, për shkak se tërë jetën e kam kaluar në pushtete jo demokratike. Domethënë i keni mbaruar gjitha burgjet deri më tani. Po. Nuk presin ndonjë tjetër. Nuk pres ndonjë tjetër, por me kusht që situata këtu të ndryshohet duke u bërë Kosova një shtet demokratik. Faleminderit që ishit mysafir në studio Tavër. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, ndoqët pra bisede me liderin e lëvizjes vetëvendosjes zotin Albin Kurti. Mirupafshim të martën e ardhshme në të njëjtën kohë.